Horoskopi ditor, e mërkurë 24 korrik. Dashi, kjo ditë ju shep përgjithsisht më të menduar dhe melankolik, ndoshta për shkak të disa çështjeve të së kaluarës, të cilat vijojnë të ndihen. Duhet të mundoheni që ta kaloni këtë natë në qetësi të plot me njerëzit që doni. Demi, shmangni marrjen e vendimeve të nxituara në vendin e punës, pasi në këtë moment do të keni nevojë për më shumë qetësi dhe reflektim, sidomos nëse keni përpara jush projekte mjaft të rëndësishme. Duhet të tregoni të kujdesshëm në mënyrën se si shpreheni. Binjakët, parashikohet një mbrëmje e cila ju gjen më romantik dhe të gatshëm në raport me partnerin. Së fundmi keni qenë shumë të zënë me punë, ajsa keni lënë pas dore sferën e ndjenjave. Projektet të reja në çift janë fare pranë. Gaforia, kjo e mërkurë do t'ju shoh më të përqendruar dhe produktiv në vendin e punës, dhe kjo gjë do t'ju lejojë të mbyllni disa çështje mjaft të frytshme për karrierën tuaj aktuale. Humori juaj i mirë do të ndikojë tek të tjerët, ndaj parashikohet një mbrëmje mjaft e këndshme. Luani, këshilloj që gjatë kësaj dite të merreni me çështje personale, të cilat i keni lënë pas dore. Duhet të jeni të sinqertë me bashkëpunëtorët tuaj nëse ka gjëra që nuk ju bindin. Flisni hapur. Virgjëresha, shmangni përfshirje në projekte shumë të rrezikshme për situatën tuaj ekonomike, pasi momentalisht nuk parashikohen zgjedhje të mëdha. Mbrëmja do të jetë mjaft intensive sa i takon emocioneve. Peshorja, në këtë moment duhet të mundoni të rishikoni të gjitha pritshmëritë tuaja në vendin e punës, pasi disa nga bashkëpunëtorët tuaj mund të mos ndjekin direktivat tuaja. Mundoni të jeni më të kuptueshëm dhe të mos përfshiheni në polemika të kota. Në dashuri nuk duhet të jeni xheloz. Akrepi, këshilloj që të tregoni më shumë kujdes për sferën miqësore dhe ato të ndjenjave, pasi së fundmi keni qenë shumë të hutuar lidhur me disa çështje pune. Mos u dekurajoni nëse jeni në pritje të disa përgjigjeve. Shigjetari, parashikohet një ditë interesante e cila do t'ju gjejë mjaft aktiv në vendin e punës dhe gjithçka në saj të intuitës tuaj të shkëlqyer. Mundoni vetëm të mos merrni shumë detyra përsipër, ose në të kundër do të jeni të ezauruar. Bricapi, në këtë moment duhet të përpiqeni të veproni me sa më shumë diplomaci në vendin e punës, pasi disa tensione mund t'ju marrin kohë të çmuar. Projektet tuaja të reja do të rezultojnë fituese, por duhet të jeni mjaft të vendosur dhe të bëni ndonjë sakrificë më shumë për të arritur objektivat tuaj. Ujori, kjo e mërkurë do të jetë mjaft interesante për të nisur kujdesin ndaj trupit dhe shëndetit tuaj, sidomos nëse gjatë javëve të fundit e keni lënë shumë pas dore për shkak të ngarkesës në punë. Këshilloj që gjatë kësaj dite të dëgjoni më shumë sugjerimet e kolegëve tuaj. Peshqit, ky është një moment shumë i mirë për të rikonsideruar disa propozime që keni marrë gjatë javëve të fundit. Më në fund do të mund të bëni disa ndryshime të rëndësishme për rutinën tuaj. Kënaqësitë më dha janë fare pranë.